Përshëndetje të nderuar miq, ja ku po vazhdojmë të takohemi në kanalin Monitor TV, këtë herë tek Xheneta Fetau. Xheneta Fetau është shumë e komentuar në rrjetet sociale, sidomos edhe me deklaratën e fundit që ishte kundër marrëdhënies së Gjestit edhe të Eglit. Besoj që Xheneta është e lumtur për këtë çift vetëm kur ato grinden, vetëm kur ato kalojnë keq dhe vetëm kur ato nuk janë mirë, por në këtë rast Xheneta po flet për marrëdhënien e Eglit edhe i Gjestit shpeshherë në trotuar, ku në këtë episodin e fundit Xheneta ishte jashtë mase shumë e mërzitur dhe ishte kundër kësaj lidhje, duke sharë dhe ofenduar Eglin edhe Gjestin. Por gjithsesi, Xheneta ka siç duket shumë armiq në jetën e saj. Armiq të nuk e lënë fare të jetojë e lirë, nuk e lënë të jetojë e lumtur, nuk e lënë të jetojë e gëzuar, nuk e lënë të jetojë e kënaqur dhe i kanë bërë një diçka që Xheneta nuk e ka pritur. Ish-banorja e Big Brother VIP Kosova, Xheneta Fetau, është përballur me të papriturën. Siç ka bërë të ditur me një postim në Instastory, asaj është tentuar t'i merret llogaria në Instagram. Gjithashtu theksoi se janë hakuar 10 llogari të fansave të saj. Xheneta ka shkruar në Instagram që çfarë doni nga unë, që po më merrni Instagramin se si jam duke u marr bukën e juaj. Do me thënë, inati ndaj Xhenetës po bëhet shumë i madh dhe siç duket një vajzë të suksesshme si Xheneta, që ka arritur të thejë rekorde klikimesh, që ka arritur të thejë rekorde shikueshmërie. E mbaj mend vetëm me hyrjen e saj në Big Brother për një minutazh shumë të shkurtër, Xheneta arriti 5 milion klikime. Do me thënë, personazhe të këtill i kanë të urryer edhe i shohin me sy të keq dhe Xheneta ka replikuar për këtë situatë. Nuk dua të besoj që mund të jenë fansa të Gjestit që mund t'ja bëjnë këtë situatën Xhenetës pasi ajo foli, por gjithsesi dua të marr mendimin tuaj. Si e shikoni ju këtë qasje të Xhenetës dhe reagimet që po ndodhin rreth saj?